Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube ODM Studio. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim do të shkojmë në Greqi, do të hap dritaren për 20 vjeçar me emrin Klodian Duka, i cili vetëm përpara një viti ka qenë këtu në emisionin tim dhe ka kërkuar ndihmë për nënën e sëmur, për zonjën Zyra Duka. Ai më telefonoi ditën e sotme dhe kërkoi të ishte me mua të fliste në këtë dritaren time. Në fakt më dha lajmin e hidhur që nëna e tij Zyra, e cila ishte diagnostikuar me kancer, është larguar nga kjo jetë, ka emigruar i vetëm, babain e ka humbur përpara shumë viteve nga kjo jetë. Një histori shumë e dhimbshme e 20 vjeçarit Klodiani, i cili është duke më pritur, ka një kërkesë ditën e sotme, unë do hap dritaren dhe do e ftoj. Klodian, përshëndetje nga Tirana. Si e mirë? A je mirë? Jam pak i lodhur se edhe nga puna, por s'ka gjë. Jeton në Greqi? Po, jeton në Greqi. Çfarë vendi në Greqi? Në Athim. Në Athim. Klodian, përpara një viti ne të dy jemi takuar, ti ke qenë në programin tim, ke kërkuar ndihmë për nënën e sëmur. Po, dhe jam shumë falenderues nga teje, sepse më ke ndihmuar shumë, pavarësisht se nëna ime nuk e kishte të shkruar që jetonte, por ndaj ndihmës tënde mama ime jetoi pak, por pastaj vdiq. Por që jam falenderues shumë ndaj teje, sepse më ndihmove shumë. Nëna ishte diagnostikuar me një sëmundje të rëndë. Po, me kancer në stomak. Dhe mjekët bën të pamundurën për një sëmundje që bën të pamundurën për që nuk ishte shkruar. Ngushëllime për nënën, qofte parajsës dhe sinqerisht më erdhi shumë keq kur mësova lajmin që ajo ndroi jetë. I dashur Klodian, jemi të dy së bashku sepse ti më telefonove dhe kërkove sërish të ndihmë, por jo për veten tënde, për një shokun tënd jetim. Po, sepse unë jam një njeri që kam qef të bëj shumë më mirë për njerëzit dhe kisha shumë dëshirë që të kërkoja ndihmë për një kushëri tim që është 26 vjeç. 26 vjeç, me çfarë sëmundje është? Me leuqemi. Me leuqemi, ku jeton? Po, me leuqemi. Ai është nisur për Shqipëri dhe për pak do të jetë në Kushov. Gjendja e tij si është? Tani ai nuk është mirë fare, unë jam, domethënë, sepse sa kam marrë nga puna dhe akoma vetëm çaj për atë sepse më dhimbset, sepse është djalë i ri dhe nuk e di se si do i shkoj halli. Është shumë keq sepse. Si quhet kushuriri? Ai Dimitër Laze. Ai nuk shef nga njëri sy ka të verbuar njëri sy. Edhe puan nga sëmundja, ka shumë problema, është jetim pa nën pa baba, siç jam dhe unë vetë, dhe nuk më vjen mirë që të iki djali i ri. Por prindrit i kanë vdekur? I kanë vdekur. Maman e ka gjallë, por që mama e ka lënë në rrugë me pak fjalë, dhe nuk është interesuar për atë. Baba i ka vdekur para 2 vjetësh. Ai është rritur nga babai, Dimitri? Po, nga babai. Dhe nëna pas divorcit ka ikur dhe nuk është kujdesur më për djalin? Po, pas divorcit ka ikur dhe nuk është interesuar më për të. Më vjen ka keq. Ai ka jetuar në Greqi? Po, ka ndetur në Shqipëri, në Greqi, ka dashur që të jetë mirë me veten, por që nuk është rregulluar dot. Dhe unë prandaj kërkoj ndihmë nga gjithë shqiptarët që ta ndihmojmë, që ai të rregullohet me sado mundësi ke, domethënë, që të rregullohet dhe eci përpara, sepse është në një gjendje që duhet ndihmuar. Ai më the nga Greqia është nisur tashmë për Shqipëri dhe do jetë në Kuçov, aty jeton. Është nisur në Shqipëri sepse këtu në Greqi ai nuk i ka letrat në rregull dhe nuk e marrin përsipër, dhe ai është detyruar të shkojë në Shqipëri, që kemi ndihmën e shqiptarëve që të shikojmë se çfarë të bëjmë për atë. E qartë, për shkak të dokumentave ai nuk përfiton falas mjekësinë aty, këto sëmundje janë shumë të shtrenjta ndaj ka ardhur. Po në Kuçov kush e pret, me kë jeton? Ai ka marrë, domethënë, bashkëtuesen e vet, nusën e vet, edhe është nisur në Kuçov. Por që dhe ajo më rësitet shumë, sepse unë i kam parë të dy, sepse unë e kam si vlatë, dhe unë i kam parë të dy dhe nusë ati vuan shumë që janë për ditë për atë, sepse do që ta shikoj mirë, sepse ajo e shikon atë që ai bjerë, sëmuret, nuk është do të për punë, nuk është japë për asnjë që për momentin, prandaj.
E qartë, mua do më vësh dispozicion dhe numrin e telefonit të Dimitrit, do bëj të pamundur që të lidhem edhe me Dimitrin, por çfarë kushuriri e ke, Klodian? Ai është kushëri nga mamaja, nga ana mamas time. Urojtja Ai nuk ka nevojë për shtëpi, sepse shtëpinë e ka shqyr Zotit, e ka lënë babai vetë në shtëpi, por që ai ka nevojë për ndihmën tonë që ne ta ndihmojmë të gjithë. Unë sapo kam ardhur nga puna jam, unë punoj në ndërtim, sepse dhe unë isha dikur ai që kërkoja ndihmë tek ty dhe faleminderit Zotit më ke ndihmuar shumë në gjyqëtar, por tani unë dua të bëjmë të gjithë si pa nga pak që të mbledhim pak për këtë. Dhe uroj që ai të shërojë dhe t'ja dali me këtë sëmundje të rëndë. I dashur Klodian, do më hapësh shumë i ri dhe mua nuk e di domethënë. Una nuk dua që ai ta shikojë këtë video, sepse unë e di shumë se kush është ai dhe ai ndjen shumë keq. Una tani mbarova, tani pushova të keq qartë, se dhe unë isha shumë keq. Unë qëmë në 5 të mëngjesit dhe punoj deri në orën 4 pasdite, dhe sa kam pasur mundësi kam ndihmuar, por që është një moment që duhet të jemi gjithë shqiptarë, dhe do lutesha të gjithë. A ka fëmijë Dimitri? Jo, Dimitri nuk ka pasur fëmijë, ajo sepse jam në tem tani, ajo është ëndra e atij. Ai do që të rregullohet disa që të bëjë fëmijë që të shikojë jetën e atij të lumtur, që të eci përpara. Mirë, të premtoj Klodian që do ma japësh numrin e tij, do flas me Dimitrin, do organizohem dhe uroj që të mbledhë ndihma. Klodian, dua të pyes ty, nëna kur ndroi jetë konkretisht? Mamaja ime vdiq me datë 28 korrik. Ka mbushur vit. Dhe una në moshën 59 vjeç, dhe ju e keni videoklipin akoma tek YouTube që unë kam ardhur. E di, ke qenë në program në emisionin pa gjurmë, të kërkuar ndihmë për mamin. Dhe kam gati një vit që nuk që kuptish mamaja ime, nuk kam parë drejtësi më kur. Klodian, unë nuk të kam pyetur asnjëherë, jetim, çfarë ka ndodhur me babain tënd? Babai në vdiq para 4 vjetëve me të njëjtën sëmundje si të mamas. Dhe ti qëndrove me nënën 4 vite ku u detyrove ti shërbeje asaj. Po 4 viton jam sot 20 vjeç, unë bëra që mos që të shikoja mama time të lumtur, por që ishte edhe tja që më ndihmove shumë, por që nuk ishte shkruar dhe kjo që mua më vret sot e kësaj dite. Mama ime niti pas të piste, sepse ne mbanim tek plezja në Fier, Baltës, edhe më thonte mos sik, thonte po duhet vija në Tiranë se kisha një punë. Mos sik më thonte se tania nuk rinte do të pa mua, nuk dilja do të jashtë ku kisha ndonjë punë sepse kam të ankthi. Mos sik më thonte se po i ke ti unë do flis thonte, dhe kjo gjë mua akoma më ka ngjitur peng. Edhe jam, nuk e di, unë asavi nga puna, sepse këtu në Greqi ka marrë shkrimin që edhe ka parë, për momentin jam të ca komshin ka 3 që më ndihmojnë me përkraj. Sa arve shpi, shikoj shpinë bosh, edhe mërzitem shumë, kujtohet mami shumë, edhe babi, nuk... Ti nuk e as vras motër? Kam një motër, për që është në Durrës, por qa do bëj motra, më të kontaktoj në njëherë në telefon, për që nuk ka... E kuptoj. Klodian, do të them diçka? Po. Unë kam djalë vetë, ti e 20, djali im është 17 vjeç, dhe të konsideroj si djalin tim. Unë e kuptoj shumë mirë që është e dhimbshme të humbësh prindrit, sidomos në një moshë të re. Nëna dhe baba juaj kanë qenë shumë të rinj kur kanë ikur nga kjo jetë, dhe ti ke qenë i vogël kur humbe babain, adoleshent. 19 vjeç kur humbe nënën dhe ngele vetëm dhe të duk sikur bota t'u shëmb. E kuptoj që është shumë e vështirë, e kuptoj që ke kaluar ankth, depresion, momente të vështira, por duhet të kuptojmë një gjë, që gjërat dhe fatet janë të shkruajtura. Do ishte mirë që ti kishe prindit, jetonin edhe për veten e tyre më gjatë, por ti ishe edhe ti me ata, ti jetoje dhe ata të shijonin ty, ti të martohesh e ti bëje gjyshër, por ndodh kështu. Tani do mbledhësh forcat,
të bësh një djalë i mbar, ke shkuar në emigracion, je 20 vjeç, je prap i vogël, ke filluar të punosh dhe doja dalësh. Unë jam e sigurt që të dy prindrit atje lart në qiell janë ëngjit e tu që të mbrojnë nga çdo e keqe dhe ti do t'ja dalësh. Mos mendo që je i vetëm. Ke një motor në Durrës, ke njerëz që të duan, që të mbështesin dhe të kanë ndihmuar të vish aty në Greqi të punosh. Do rritesh, do krijosh ekonomi, do krijosh familjen tënde, do kesh fëmijët e tu, jetën e ke përpara dhe do kesh gjëra të bukura për të jetuar, dhe pse dhimbja për prindin nuk do ikë asnjëherë. Ne mësohemi të jetojmë me dhimbjen kur i humbim njerëzit tanë të dashur, por forca dhe mos u dorëzo. Nuk e di, nuk kam fjalë, thjesht jam i njohës që fola prapë me ti, sepse ti isha ajo që më ndihmove dikur dhe të jam falenderues. Pavarësisht se gjërat nuk vajten ashtu siç u ndesha, por që për atë kohë ta di për nder dhe jam falenderues ndaj teje dhe gjithë shqiptarëve që më ndihmuan. Falenderues ndaj atyre duhet të jesh, ata që u prekën nga historia jote, u lidhen me mua dhe të ndihmuan ty. Duhet i falenderoj dhe unë të gjithë ata shqiptarë që e kanë zemrën e madhe. Por dua të pyes, sa kohë ke edhe një herë që je në Greqi? Në Greqi kam 5 muaj. Mund të ndërpritet vetëm 1 minutë kjo? Po. Se duhet marrë ca fasoleta, se unë qajta shumë se isha duke qarë, se nuk e di, mua më kam sa arvike shtëpia që për shpirt mamit jam, nuk e di sa nuk duhet. Shko mere një farsolet të pres këtu në live. Klodiani, është histori e tërshme Klodianit. Ka qenë përpara një viti në programin tim, ka kërkuar ndihmë për nënën e sëmur, dhe pse u mbrodhën disa shumë parash, sëmundja që ajo kishte ishte fatale, i mori jetën, është vetëm 20 vjeç, pas një viti u lidh sërish me mua këtu në live, që nga në Greqi. Po vjen. Klodian. Edhe burrat qajnë, dhe nuk është turp të qash, sepse të çlirohesh në radhë të parë dhe të bën mirë, por që ke bërë mirë që ke emigruar, ndoshta ky ndryshim i ambientit do të ndihmojë më shumë me këtë dhimbje që ke një vit që të ndjek dhe të shoqëron humbjen e nanës. Në fakt, unë emigrimin e bëra sepse më erdhi arsyeja, sepse dua të tregoj dhe diçka. Unë në Shqipëri, unë kisha punën time, unë punoja si servitor kamarier në një lokal që kisha 5 vite, dhe ndërkohë kur ishte mamaja ime mirë, unë punoja atje dhe kisha një pronar shumë të mirë, por që nga dhimbësuria ime e madhe, mua më vjen mamaja e shokut tim dhe kishte nevojë për ndihmë. Dhe unë bëra çmos dhe mora një shokut, domethënë një njeriu ton, si ta them unë ty, punë borxhesh, kupton? Dhe ajo më tha që unë sa po kam dalë nga spitali, jam bërë operacion, jam me kancer dhe kam nevojë për ndihmën tënde. Dhe unë bëra çmos që ta ndihmoj, dhe më tha mua, pa merak se do t'i laj, unë tha, por që nuk më ktheu, dhe unë i kam në gjitha gjërat, i kam me fakte që nuk i ktheu. Edhe për asaj unë u detyrova, sepse isha marrë me njerëz që nuk duhet merresha dhe bëra gabimin tim më të madh. Dhe unë u detyrova punoj tani për njerëzit që nuk pa ditën. Dhe u detyrova punoj për borxhin e asaj që mori ajo, ndërkohë që ajo më gënjeu, më mashtroi dhe unë detyrova tani të punoj për të larë borxhin e asaj. Që ndërkohë në Shqipëri isha shumë mirë dhe kisha gjithçka. Të paktën mama baba nuk e kisha, po kisha nusën e xhaxhait tim, kisha xhaxhan tim, hallat e mia, kisha motrën time afër. Pse duhet vuaj unë këtu në Greqi kur unë isha rehat në Shqipëri? Për sa para bëhet fjalë? Mua më erdhi dhe më tha, ajo me të vërtet kishte dalë me vërtet kishte dalë nga spitali dhe ta kam probleme me zemrën, sa më bërë operacion, kam kancer të janë dhe më thënë, fjalët e asaj. Ishte me të vërtet e sëmur, por që nuk nuse asaj, për sa para bëjt fjalë, sa lek i dhe ti që ja sigurove dhe hyre në borxh? Për 2.500.000, jo nga lekët e mia.
E qartë, ti I more diku tjetër borxh dhe edhe asaj zonje. Unë mora diku tjetër borxh dhe adhash asaj zonje, për dëshmitar është gjithë lagja për mua. Unë I mora lekët borxh dhe adhash asaj zonje dhe më tha që do t'i laj dhe ajo do më thënë u bë kostiku, nuk as nuk kthente përgjigje, unë kisha anë, kalova depresion më keq sepse tani lekun borxh tjetri ta fal ditën, nuk ta fal lekun. I dashur Klodian, unë uroj që nga I gjithë kjo episod që të ka ndodhur, të kesh marrë një mësim, vërtet du të jemi njerëz të mirë në jetë, të ndershëm, të jemi human, të ndihmojnë, por ka një kufi. Në momenti që nuk mundemi, nuk mund të shkatërrojmë veten tonë për të ndihmuar një tjetër. Kështu që nëse gabove këtë herë mos e bëj më këtë gabim, sepse ke marrë rrugët e drejtësisë për të larë borxhin. Ky ishte gabimi im fatal, por unë e di që sepse ku kisha maman tamam, më ndihmonte mama, tani që mama ime nuk është më, unë forca do t'i mbjell këto gabime, këto probleme që nga ndodhur dhe me forcën e Zotit do ecim përpara, do t'i rregullojmë të gjitha. Dhe uroj dhe lutem që të kesh një jetë të lumtur dhe të jesh një djalë I mbar. Por është e vështirë jeta aty në emigracion, punon nga mëngjesi deri në darkë? Nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 5 mbasdite. Sinqerisht nuk e di domethënë. Edhe bukën kur vi në shtëpi, e haj dhe nuk e haj, se lodhem shumë lajm dhe flet direkt se është shumë lodhje. Po dhe grekët domethënë se nuk dua të flas kështu, dhe shteti huaj nuk ta respektojnë punën, nuk është se ta vlerësojnë. Ti punon në ndërtim? Në ndërtim punoj nga mëngjesi deri në darkë, edhe jam për gjumës, të kërkoj ndjesë, se nuk jam nga lodhja e tepërt. Të besoj. Se dola dhe shumë, po una jam direkt nga punë, unë jam me rrobat e punës akoma dhe dola direkt, sepse kam një lloj respekti të veçantë për ty dhe këtë jam falenderues, që po prandaj. Të falenderoj, dhe ndërtimi është një nga punët më të vështira. Është një nga punët më të vështira. Una nuk e di pse ma bën kështu, por që neve shqiptarët gjithmonë duhet punoj më shumë se tjetri. Kudo që vemi, duhet punoj më shumë se tjetri. Por çfarë ke menduar, Klodian? Do lash borxhin dhe do kthehesh në Shqipëri, te shtëpia jote apo do? Una si shtëpia jote nuk të bëhet asnjë vend. Una isha shumë mirë sepse unë fitoja kur isha në Shqipëri, fitoja tek lokali që punoja, se una kam punuar edhe në kuzhinë dhe ja di punës. Una në Shqipëri jam shumë herë më mirë, se edhe una ngjeshën e di ujë, se kam bërë dhe shkop. Unë di shumë gjëra dhe në Shqipëri është shumë mirë, sepse una dua të shkoj edhe tani, sepse gjaja ime është duke vdekur. Gjaja ime, po ta shikosh, gjaja ime është keq, ajo është me një këmbë në varr dhe gjaja ime. Unë dhe qaj shumë për atë, sepse dua të shikoj edhe atë. Kupton se larg qoftë ai mund të vdesë nesër pas nesër dhe unë nuk do jem aty. Pra, e kuptova, gjaja pat të ketë jetën e gjatë, më vjen keq këto fatkeqësira që po përballesh. Por e kuptoj, do lash borxhin dhe ke dëshirë të jetosh në Shqipëri. Dëshiron asaj gruaje që të ka bërë këtë gjë, ti ka marrë këto lekë dhe nuk ti ka kthyer ti japësh një mesazh? Po, sepse ajo gruaja, sepse djali asaj, nusja e djalit, asaj gruaja më tha mua I kemi larë borxhet pa merak, te andej fjalët e asaj. Dhe, në rregull, mbyllëm muhabetin. Mbas disa kohësh, futem në live, siç futem TikTok, do më thënë që kemi ato loret e tona, dhe më thotë, ai shoku im që kisha, por do të thënë djali asaj zonjës. Më thotë mua vetë mos ardh në Shqipëri, më tha mua se do ta shikosh se çfarë do të bëj. Pse duhet të ma thonë të këtë gjë? Kur una mundova kur po torturohem këtu për të larë borxhet e atit, pse duhet ma bën të këtë gjë? Dhe ai të kërcënon? Shoku të kërcënon? Po, më kërcënoj mua, por që unë I lej Zotin, sepse unë jam njeri drejtë dhe nuk jam kështu, nuk di... Po, çfarë të kërcënon? Të kërcënon pse ti I kërkon lekët? Po, më tha mua vetëm mos ha Shqipëri, se shivi që do të bëj unë. Kjo është e turpshme që ta bëj një shok kështu, të marrë lekë borxh për në sëmur, ti ta ndihmosh dhe sot të kërcënoj. Por çfarë do I thoshe nëse ai do të ndiqte?
unë i kam lënë Zotin, una nuk i kam frikën njeriut, sepse kur jam me të drejtën time, unë veti dalë Zot vetes time, por që ati dhe person unë i kam lënë Zotin dhe Zoti harron, Zoti vonon për nuk harron, nuk ka që ditë të martin të njeriu dhe nuk dua të kem shqetësime sepse unë kam krijuar jetën time dhe unë po mundojmë ditës që të vazhdoj jetën time dhe jo të vazhdoj jetën time me frikën e tjetrit ose tjetrit. Kjo është ajo që unë dua. Dua të mbaroj punën me hallet e mia, po laj borxhin që kam pasur të mamas time, të vetes time, se dhe una kam pasur punët e mia dhe unë kam dashur. Do me thënë dhe unë kam prishur, kupton, sepse unë kam detur 2 vjet me mamin dhe kam pasur dhe unë shpenzime, kështu që unë po la ato borxhet e mia, hallet e mia që kam, nuk dua që të shqetësoj ai do njeriu. E qartë, e kuptoj. Por me motrën si ke raportet? Motra, ku bëjt fjalë për motrën, është një gjë që nuk e di domethënë ajo për mua si na, unë e tua aq shumë sa nuk e di domethënë. Nuk ja tregoj, nuk ja shpreh që e dua shumë, por që për mua ajo është gjithçka. Gjithçka është për mua. Është e vetmja që të ka ngelur në familje dhe besoj ajo për ty në kokën. Po. Është më e madhe në moshë, Klodiana, apo më e vogël? Është, una total kam dhe një vëlla dhe një motër, por që e ka bërë babai me grua tjetër, por që nuk kam shumë lidhje se sa kam me këtë motrën që kam. Motrën që ke në Durrës e ke prej nënë dhe babai? Prej nënë dhe prej babai. Dhe jam falenderues dhe në Zotit që e kam. Ndërsa një vëlla e ke vetëm nga babai? Një vëlla dhe një motër tjetër. Edhe një motër nga babai, nga martesa e parë e babait. Po me ata nuk bëhesh fare? Bëhem, por nuk bëhem shumë, sepse ato motra rinë në Itali, bashkë me vllajin tjetër dhe nuk kemi shumë muhabet, sepse ato në punë. Por kjo marrëdhënie kështu ka qenë gjithmonë apo pas vdekjes së babait u rrallua? Po, edhe kjo ka të bëjë pas vdekjes së babait u rrallua shumë. Dhe më vjen keq që ka ndodhur kjo gjë mes motrës dhe vllajt. Por gjithsesi, ne do mbetemi bashkë në kontakt, mos u dorëzo, të jap këshilla sikurse të kam djalin tim, puno, mos u fut në borxhe, borxhet janë të këqija. Mundohu që nëse ke 2 lek, 1 lek prishe sot, 1 lek prishe nesër, dhe të punosh dhe të mendosh për të ardhmen, dhe nga gabimet që ke bërë, të marrësh mësime të mira, dhe të bësh një djalë i mbar. Ajo është ëndra ime, tani të punoj, të mblidhem, të marr një nuse, kur të vikoha, se tani jam pak i vogël, por që ndonjëherë dhe duhet, sepse baba s'kam, kështu që dhe duhet tani se duhet bëj punët e shtëpisë këte ande. E qartë, kuptoj që është e vështirë jetesa, por të uroj më të mira dhe qofsh një djalë i lumtur, kështu që të pull dhe të përqafoj nga Tirana, Klodian. Dhe ju, shumë faleminderit Zotit juve. Mirupafshim gjithëve. Mirë të dashur miq, kjo ishte historia e dhimbshme e Klodian Dukës, ky 20 vjeçar, i cili tashmë pas humbjes së nënës dhe babait, i vetëm ka emigruar për të nisur një jetë të re dhe i urojmë të bëhet një djalë i mbar dhe të ketë fat, lumturi dhe dashuri në jetë. Do vazhdojmë të qëndrojmë sërish bashkë live dhe për disa minuta të tjera, pasi një tjetër personazh kërkon që ditën e sotme të jetë pjesë e kësaj dritare, një tjetër histori që të dëgjojmë së bashku. Kështu që hap dritaren dhe e përshëndes. Pranvera, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Më ke telefonuar për të qenë live me Odetën sepse ke një histori të dhimbshme për të ndarë. I qik, po. Mund na tregosh çfarë ka ndodhur? Unë kam qenë një vajzën nga Malësia e Vermoshit. Qenë të tezja jeme në Lezhë për një festë fëmijëve të soja. Kishin shoqëri me një mërditor. Heq sikur t'ishte vlla dhe baben tem, thatë që do të bëjmë provatinin, nuk e di se a shko tani, po dikur ishte sikur vllai kur ndrojshe gjakun me njëri tjetrin. Kam qenë 18. Ke qenë 18 vjeç kur një person nga Mirdita u prezantua se ishte pjesë e rrethit familjar. Ai jetonte në Lezhë, unë kisha tezën në Lezhë. Shkova një fest, u njoftu me
Thjesht, fare. Pastaj doli për vizitë të dajat e mi me tezën time, me burrin e tezës, kështu kishin lidhje, kishin shoqëri të madh ata. Edhe unë e shkreta nuk dija se ku po më bjen kur, tha mua. Por ç'u ndodhi mes teje dhe atit personi? Edhe për më tepër ishte baba i 4 fëmijëve. Nisi shoqëri thjesht sikur më kanë një agji ime, se në normalsi ku nuk je i djallëzuar edhe beson. Baba im i besoj edhe hajta shkota te ky tharin sa kota. Se ky i premtoj që se unë faktikisht u dashurova me një nga vajza që jetonte në Shkodër. Nga malësia e fukaroj e gjitha, mu shmenja që ti ku me te. Ti u largove me këtë person? Po, me i tjetër person. Kur doli ky, që qoj djalli, që i thënë, edhe me ndau nga së të mëroj, edhe parashyve babës tem, edhe i tha, babës tem tha do lidhim probatinin, tha, edhe kështu që unë e du vajzën tonë e fëmijët tu, tha sikur fëmijët e mi. Që ta kuptojmë qartë historinë, ti ke qenë një vajzë e re që u dashurove me një të ri nga Shkodra. Po, ishte nga vajza, ma jetonte në Shkodër. Po, nga fshati vajzë në Shkodër. Ti u dashurove me te dhe ike nga shtëpia dhe u largove me atë person. Jo, nuk ika nga shtëpia. Unë e prita se ai më tha mu që do dalë edhe kështu po bani kështu, doli në shtëpi. Po, baba im kishte qef se ishe motra pa vlla e nuk kishte krah. E nuk kishte qef me na largu nga shtëpia. Unë me të thënë drejtën ishim fukarajnë shumë, edhe isha mërzitë në fshat, isha mërzitë tikshe nga fshati asgja e të shifshe në qytet, të dukte diku tjetër. Edhe thash, unë do ikë tash me te. Tirta me mu gjallë nuk ikë, më tha baba jenë. Nuk u largova, se erdhi ky tjetri. Pra, ky personi që ishte 38 vjeç në ato kohë. Erdhi u paraqit aty edhe të më rapi mu me shku, më tha mu, ku do me shku? Tha, mas tita do me shku, pse do me shku, tha. Nuk e disha unë, se kishte qëllime tjera ky. Por pse ç'a ndodhi mes teje dhe zotit Çupi? Atëherë, po të diftoj. Besoj, baba im, besoj në te, i tha, po e marrë për ca kohë, i tha, ishte edhe me qëqen, po e marrë për ca kohë, tha, e trije, tha, unë, tha, kam me kushit mi, tha, kam djemagja, që kam, tha, edhe martot, tha, pe i këtu. E ku i shkon të në menë, se po më perdonon edhe po më futë ndore edhe po më lene dhe shtazon. Por baba juaj si e besoj? Një person që nuk e njite t'i jepte vajzën që ta mbante ai në shtëpi. Një pa djallëzum, malësor, pa djallëzum, edhe kështu që shkoj puna, s'po ma ba këtë keqen. Do të bëj pyetje për ta kuptuar se çfarë ka ndodhur në adoleshencën tënde. Në fakt ti sa i kishe mbushur 18 vjeç dhe u zhvendose nga fshati dhe vajte në Lezhë, në familjen e këtij. Në shtëpi të këtij. Gruaja shkonte në punë, fëmijët i kishte, unë isha 18, djalin e madhe kishte 14, atësush isha vajza e tia. Më futin dorë edhe pastaj vazhdoj puna dhe që ngella shtazon. Sa ku keni qëndruar ju në shtëpinë e këtij? Kam një vit, thush, se pastaj isha shtazon në malësi, nuk delësha dot. Në momentin që ti vajte te shtëpia e këtij zotërie e dashur pranvera, ai pas sa kohësh filloi të gacmonte ose kur e kuptove ti që ai po fillonte të synonte gjëra të tjera tek ty dhe nuk të trajtonte si vajzën e tij? Athush që në fillim. Por pse nuk u largove?
nuk u largova se nuk kisha bën i çik debat me familjen time dhe nuk dosha të ikja. Për shkak të atij djali që dashuroje. Për njënën e për tjetër se kishin për ikë se do ikë akoma të aj. Por si sillesh ai me ty? Si të gacmonte? Çfarë të thoshte? A i bonte qatë donte. A i më thoshte të dua, po i thash unë, që ndoj tash ti që i ke fëmijët, po unë tash jam fëmija jotë. A tha unë, tha pa ty, tha nuk jetoj dot. Atë ditë ishte mas dite, edhe më thot mu, thot, jemi vetëm, thot tashi, unë nuk duroj dot, më thot mua. Unë i thash, nuk duhet që të rri me ty. Duhet që t'iki i të teza imi, duhet që t'iki, jo të kalon baba jotë, tha të kalon të unë. Ai me forcë abuzoi ndaj jush? Me forcë abuzoi. Se nuk isha shku për atë punë. Dosha të largoja nga shtëpia ime, se isha nuk qëndroja dot ma aty, se nuk ishin rrethana tas të mira. Unë atëherë ngela nejta aty, se unë s'kisha guzim tika diku tjetër. Unë s'kuptoja se kur kam nejt me ta, as se më kalon 7 zonë atjerë, as se ma bunë, as se ma herët. Nuk disha gjonë se ne na kanë mësue, gjyqa ime thote gjithmonë, kujdes vajzat e mia thote, se po jera në dorë një i mashkulli, o dashje, o pa dashje, ngel 7 zonë. Ai qëndrimi i truve mia ishte kjo. Ku do iki, thosha unë, 7 zonë. Qa ndodhi më pas, sepse do vinte gruaja në shtëpi? Ma pas gjanat e pista i humi e shtet. Këtë sekret ju me kë e ndat, pasi ndodhi abuzimi seksual nga ky person i cili familja jote, baba jote pretendonte se trajtonte si vajzën e vet, ti fole me dikën? I tregove që çfarë të ndodhi? E dinte se ime shkreta, e nuk kishte qa me bon, e dinte e shoqja, dhe si tha e shoqja, ta shita mbaje, tha se pak kuptoha se jam 7 zonë. Pse, gruaja e ti e mori vesh që ai shkonte me ju? E mori vesh, po rishim në shtëpi, rishim në shtëpi. Por ai rishim në shtëpi bashkë. Ai nuk ka abuzuar një herë ndaj jush, disa herë, për gjatë një viti. Mrapa ka vazhdue, se unë isha të ta. Jetosha në shtëpi tyre. E dinte edhe e shoqa. E tmerrshme. Por bashkëshortja si reagoi kur e mori vesh për herë të parë që bashkëshorti ka abuzuar me ty dhe vazhdonte të abuzonte me ty? Nuk e di se si kanë qenë punët në tyre, se ishin kujim falë për shpeje. Nuk e di si kanë qenë punët e tyre, ma kush ngeli e djegur, ngeli a unë. Por ajo ju tha diçka, komunikoi me ju? Ajo bante sikur nuk kishte asgjë të keqe. Shkonte në punë, e unë punosha me te, risha me te, sikur me kenë mullin dhe mu rritë bashke me qenë motra. Nuk e kuptoj fare atë punë. Pra, gruaja e ti asnjëherë nuk të komunikoi që çfarë po ndodh mes teje dhe burrit tim? Asnjëherë. Por ajo çfarë ju thoshte vet? Ma vonë, kur kam ngel 7 zonë që kam nisë u rritë shumë, janë munduar me ma heqën në çdo mënyrë, tortura që kam hekun, vetëm Zoti që në qiell i din. Pse, ai kërkoi që ti të abortoje? Kërkoi ai edhe kërkoi edhe shoqja. Por familja jote e mori vesh këtë lajm? E kanë marrë vesh mrapa, e kanë marrë vesh nga teza ime që u ka thënë tu që është këta, ishte ndolli, e
Më kanë qitë jashtë fare. Familja të përzuri nga shtëpia. Nuk e duhem, as duhem ta shohim do të ma. Nuk duhet ta shohim. E dashur pranvera, ai të ka trajtuar si partnere, jetonte mes teje dhe gruas. Ai jetonte me mua e me gruan e me fëmijët e vet. Fëmijët e vet ndonin sikur me palin në durët e mia. Ai në darkë flinte me gruan dhe gjatë ditës kur ti ishe vetëm me të, ai abuzonte me ju. Kjo është. Kjo është. Pasi ti mbete shtatzan pranvera dhe barku po rritej. Ata kërkuan që ti të abortoje, ti nuk pranove dhe ata të dëbuan nga shtëpia? Më kanë torturuar në çdo mënyrë që mund të torturohet një shtas, jo një njeri, një shtas. Çfarë të kanë bërë? Mund të më rrëfesh kush janë torturat që ata kanë përdorur ndaj teje, si burri dhe gruaja? Doshin që të na hekshin përbashku në maternitet, fëmin. Më kanë fut zorën me benzinë mrenda poshtë. Si? Çdo gjë që mund bëhet një njeriu që don me myt ma kanë bërë. Zorën me benzinë ta kanë futur në organi gjinital? Pranvera? E vërtet kjo? Është vërtet. Është vërtet që kur Zoti që është në qiell. Dhe kush ta ka bërë këtë veprim? Çdo tortur e shoqja me dogra tjera. Nuk i njoh ato të tjerat, nuk i di. Që ti të abortoje fëmijën. Po. E pastaj thotë të heqësh fëmijën dhe largoj u ikur duku. Para se të ndodhin të gjëra, erdhi ajo me gjithë shoqin. E me një fëmijë të vogël që kishte, erdhi me dy fëmijë më të vegjël. Erdhi e mori të shtëpia ime me kurrin edhe ajo. Qatë që të imi ka pas ajo? Kur pati havin? Për mu, ajo i ka di gjitha që ka bëj shoqi. Pasaj ashtë penue, po mle mua për vajzë tre, kur kam ngel shtazan, e më ka bërë çdo tortur që mund t'i bëhet një katili, se jo një njeriu, për me heq fëmin, e më ka qitë jashtë, kam qetë edhe jashtë, për nën pisha, në lezhë, edhe pa hangër, deri që tu më shikua tu vujt, e më ka marrë, më ka majt ajo, deri që kam linë fëmin. Unë një njeri i thom që, burri im, po ma bjen një femër të re, në shtëpi. Unë shikoj se deri ku arris. Shikoj që po bëhet. Nuk bje do kërtun. E që s'jashtë vajzën e huj. Aty plane këmë motra nuk e di se ku kanë qenë. Por me babajnë e fëmijës tëndë, që ishte 2 fish më i madh moshë se ty, komunikove kur mbetesh shtatzën, kur fëmijën po e sillje në jetë, ai çfarë të tha vet? Të gjitha i ka ditë. Jo, ai çfarë të tha? Ishte çdo ditë me muaj. Çdo ditë. Dhe çfarë të thoshte? Nuk të la gjallën, thotë mua. Lindësh fëmin, nuk të la gjallë, do ikim, do largona nga këtu, nuk të la. Por ju e besuat, apo ju vetë pranvera, e besuat, pra ju filluat të mendoni që do jetoj me këtë person se s'kam ku shkoj, apo donit vetëm të largoheshit nga ajo shtëpi? Ajo ishte se nuk kisha ku tikja, ka qenë turp, e disha se familja ime nuk me do ma. Bilet paktin, ndodhi kjo fatkeqësi, bilet nuk është mosha ime, është 20 vjetë para meje. Bilet paktin të moj fëmin, menoshim edhe gruni e tina, se kishte 4 fëmin, nuk kishte i vogli shkreti për men.
unë isha re, unë isha fëmijë thush. Ai nuk ishte fëmijë. Por kur gruaja e tij të dëboi nga shtëpia, ai vetë si reagoi? Ai shkon të në shtëpi, vinte më takonte mua, nuk e di se si, nuk e di. Unë isha në torturë për veti, se nuk i disha rrugë veti. Unë vetit nuk i disha rrugë. E dashur pranvera, në momentin që ti dole nga ajo shtëpi, prindrit ta zun derën, nuk të pranuan më. Si vazhdoi jeta jote? Jo. Një vajzë e re 18 vjeç, shtatzën. Më ka marrë tezja ime pas të e shkreta. Po? Më ka marrë tezja ime, atëherë ajo ka marrë përsi për gjithë qa, edhe me më qunë në spitale me linë fëmija, edhe me maj para, edhe me maj mrapa, unë tezës time ja kam bërë të gjithë jetën. E vetmja që të hapi derën. E vetmja që më ka hap derën. Në jetë fëmija kur erdhi? Të kujtohet data dhe muaj? Me 12 vjetor. Të kujt viti? 89. 1989, pra ka qenë para viteve 90 kjo histori. Po. E ka lindë në Lezhë në 12 natës. Ndërkohë ju sot një jetë vajzë apo djalë? Djalë. Çfarë ndodhi më pas? Ti solle një jetë djalin? E më pas kam majtë deri si më kanë qu e në Shkodër, në shtëpitë fëmijëve, që më kanë ba me dorëzdue, se nuk kisha ku të shkoja me një fëmijë të vogël, me qatë ushqeja, edhe thoi që hajtë, se tash, po e laja aty sa të rregulloj i fi vetin dikua dhe po e marrë. Ma kështu s'ka qenë. Ju besoj keni vendosur dhe emrin djalit? Po. E ka Denis Gjën Bukaj. Ka emrin mbi edhe gjitha timen. Ndërkohë ju keni qenë 18 vjeç dhe keni qenë e detyruar që ta linin në shtëpinë e fëmijës. Kam qenë e detyruar si. Po nëna dhe baba juaj? Kam pas e njoftuat që lindet? Kam pas mrapan po. E dashur pranvera, pasi e le djalin në shtëpinë e fëmijës në qytetin e Shkodrës, si vazhdoi jeta juaj? Jeta ime, për pak kohë kam shkuar dhe e kam takuar. E kam takuar 2-3 herë deri si ka po 10 muaj. Ullëshim me nërën e takoshim pa ditë njëri. Kisha shpesa se më bënë rëpte e mi, mere bjere të shpia. Buk, pa buk, ishte rritë me mua. Po ju vetë në atë kohë, vazhdoni të rinit akoma të tezja? Jo, në atë kohë, në gusht të 9 vjetës kam dalë në shpi, se më pranu në familja. Familja jote të hapi derën? Po, ma fëmijë nuk ma doshin, se thoshin, po thonë që e ke pru kopilin e sa të bia në eknena. Ishte që më ndohë. E qartë. Ti u ktheve në familjen tënde, ndërkohë babai i fëmijës u interesua për fëmijën? Babai i fëmijës ka ik në Itali, ka ardhë në Itali, në vitën ka qa ka ik, nuk e kam pa tjetër. Ti dole nga shtëpia e babait 18 vjeç, dashur pranvera, dhe pas 2 viteve u riktheve në familje dhe pse ishte bërë nën. Çfarë ndodhi me jetën tënde më pas? Më pas jeta vazhdoi në dhimbje në shpirt, se doja fëmijën tim, se nuk jetoshin pa te dot. Ma nuk kisha kushte, nuk kisha ku ta qoj, në shpi nuk pa prenoshin, nuk ven fajas aty e nuk u vej faj, se ishte koha dikur ka qenë ndryshe, tash janë ndryshe. Ma gjithmonë me shpresë si i ditë do të takoj, i ditë do të gjej. Ti vije fshetas në jetimore që e takoje? Mamën time. Edhe nëna vite e takonte?
po ka da shumë. Për pas 10 muajve, pse u shkëpute me djalin? Çfarë ndodhi? U shkëpute se nuk... Unë thash që do të vjet ta marr, po hajde merrem për mua. E kisha shpresë se do të mloni ditë që ta marr fëmin. Por nuk u realizuaja dëshira ime. Jo, është tërpjo amora, është kopil. Atë jam larguar dhe unë, jam larguar në 97-ën, jam larguar, kam marrë në Itali. Kam kaluar ca kohë vështirësi, desh zoti i madh më takoj me burrin që kam sot tash 25 vjeç që jam martuar, kam 2 fëmijë dhe me të. Nuk kam pas kisha frikë me i thonë. I kam 10 vjetë burrit tim. Burri që keni aktualisht, që keni 25 vite martes, është shtetas italian apo shqiptar? Është italian. Është shtetas italian. Ju keni patur frikë t'i tregoni të vërtetën e jetës tuaj? Kam pas frikë, thua gjithsesi thosha, ja kam shkrep sa herë, po nuk, o që nuk mbinte nesh, se është shumë i mirë, burri, është njëri shumë i mirë. Vjeti kam thënë, thash, ja kështu më ka ndodhur, thash mu, thash nuk mund të rri pa të diftua. Pse se më ke diftua dhe një vit mas martese ta, biri kishim shkuar, kishim takuar, kishim gjeta, jo me shku 35 vjeta kështu. Ti ja ke treguar sekretin bashortit tënd vitin që lan pas? Po. Gjithë to vite nuk e folur asnjëherë? Nuk kam folur se kisha frikë se po mle, atje nuk më ku do shkoj. Por ai e priti mirë dhe të dha forca dhe zemër që ti ta kërkosh djalin. Po. Por fëmijët që ke sjellë në jetë, 2 të tjerët, u a ke treguar këtë histori? E di, sikur djali, sikur vajza. Vajza si kam thënë, ka pas 12 vjeqa, jo kur i kam thënë, mami ke dhe një vla. Qa thu me mami më thëtë mu veke, kështu më ka nullë. I thosha, më s'ka po me i bi, thosha, faleminderit zotit, te kam përsmari, ma gjithsesi thosha, unë e ke, thosha, edhe si ka thonë babit vetë kur, vetëm kur i kam thonë unë. Dhe sotëm ta, mami ta, ban qatë mund është ta ma gjeja ta djallit, dhe se ashtë dhe bëj, ti shola dhe zotë, që ta dhej, kam pas shpes shumë, nuk dua zë për ti, vetëm dua që ta di se si ashtë e ku është. Që unë jam mirë, burri më donë, fëmijët më donë, kam djale, edhe ne kam 21 vjetë, ban në ngusht, vajza ka 24. Me mujtë me gjithë tjetërin kisha me kene realizu me krejtë. Që djali i parë që i vendose emrin Denis, sot i bie ti diku tek 35 vjeç. Po, i ban 35 vjet, i ban më shumë shka gabim 10 vjetër. 12 vjetor të këtij viti. E kuptoj, je prekur, je emocionuar dhe nuk është e lehtë që në një live të tregosh, të rrëfesh, të hapësh zemrën dhe të kujtosh ato plagë të vjetra që ti i ke kaluar në lëkurën tënde. Kam kaluar gjitha. E dashu pranvera, në momenti që u largove drejt Italis, familja juaj ju nuk i shkëputët kontakte. Ata pranuan që ti të largohesh nga Shqipëria të nisi një jetë të re. E pranuan se nuk u thashë nuk rrido të thashtu. Nuk kam qam liu mua, qam të rrit mua, nuk kam jetë. Kam bujt gjithmonë nga jo. Më vjen keq, sinqerisht. Kisha shpesa për martesën, nuk kisha shpesa për asgjë, dosha të mërë jetën time, dosha të kem diçka njetë. Se huma të parin, bile pak të kem diçka njetë, e me shpes me gjithë edhe ata që kom hu.
Ti je larguar nga Shqipëria në një vit shumë të vështirë, 1997-ën, që besoj je larguar me gomone, siç ndodhte në atë kohë me shqiptarët. Në gomone. Vujt parën e vujt prapa gjithmonë kam vujt, deri që jam lidh me burrin tim që tash me punu, duhet me punu se duhet me jetu. Ma që ditë që jam ba me ta, unë kam ba lumë për jetën vetëm se nuk kam kënë realizume askur. Nuk kam kënë plët të realizume. Nuk kam jetë një gjysë gati këtë pa u realizu. E kuptoj Pranvera, në momentin që je njohur me babajin e fëmijëve të tu, jeta jote ka ndryshuar tërësisht. Komplet. Ndërkohë ti nuk e pasur mundësi, kur ke qenë në Itali, të bësh kërkime, sepse vazhdoje ta mbaje si sekret historinë që kishte sjellë në jetë një djalë. Edhe tani vjerra nuk din gjo. Vetëm burri e fëmijët. Se nuk din me zemër se si reagojnë o qysh. Jam në shtëpi tyre tash 25 vjet. Nuk kam me thënë që veç se po, tani e din burri im edhe nuk më intereson, edhe që ta din nesër vjerria. Ma përpara nuk kam ujë, edhe me thënë drejt se kam pas shpesë, edhe që më kërkonaj, se 35 vjet, s'ma merë të menja se nuk din se është një fëmijë që nuk ka kënë një babë se nënës që është rrit me ta. Që njerëzit sot din. Kisha shpesë shumë se do më kërkoj i ditë. Unë uroj që djali juaj të jetë birësuar, të ketë pasur një familje, mos t'i ketë munguar familja, të ketë një nën, një baba birësus, të jetë rritur me dashuri. Është shumë e rëndësishme kjo gjë. Uroj që të ketë ndodhur me djalin tënd me Denisin. Inshallah. Por ne nuk jemi të sigurt. Vetëm që dua vetëm që ta di si e ka kalu, si është rrit, si është. Këta duhet. E dhe që Pranvera, nga eksperienca ime që mere me këtë histori, padyshim që unë uroj që ky live të shërbej, të arrijë në gjurmët e Denisit, por nëse ai është birësuar, ka një familje, e ke menduar që ndoshta mund të refuzoj dhe nuk mund të fali që e braktisën e një jetimore? Edhe ata e kam mendua, e mendoj, edhe nuk ka faj. Se ka kërë një pa faj shëmaj, fajnë e ka pas jati edhe unë që nuk ka mujtë për me bajt. Qaj, nuk ka faj, se kishte meritua me jetua me babe me nafon. Nuk ka faj, vetëm i kërkoj falje. Nga në ime i kërkoj falje, nuk e kam bo me dashe, nuk kam pas telefonat e mija, kështu ka qenë. I kërkoj falje. E dashu Pranvera, më lejo që të përsëris dhe njëra të pak të dhëna që ti kujton emrin dhe ditën që e sodhe një jetë, vetëm ka ishtë di për djalin tënd, Denis Gjon Vukaj. Atësia Gjon Mëmësia Pranvera, që ka ardhur në jetë në 12 dhjetor të vitit 1989 në spitalin e Lezhës dhe sot i bie të jetë aktualisht 34 vjeç dhe dhjetorin e këtij viti 2024 ai mbush 35 vjeç. Nëse ai është birësuar, ne nuk e dim nëse mban emrin Denis. Ndodh shpesh që familjet birësuese ja ndryshojnë emrin. Por mund të ketë dhe emrin Denis. Këto janë thjesht dyshime tona, por e vërteta ende nuk dihet. Unë shpresoj se do të lexoj, po që sa është gjallë, po që sa është bire pak edhe shtadi se është gjallë, është mirë, e ka familje, e ka jetu mirë, ka që mi të son. E ta të shofi ditë, edhe se ti ditë e fullit e imja, është ta shof.
Ti ke qenë pranë djalit sa I mbushi 10 muajsh, që ke vajtur e ke vizituar një jetimore. Njështu ka qenë 10 muajsh. E kam shkuar, ishte aq I shkallë, që më thoshin, zonje thoshin, është I të mërshëm të thoshin mu. Dhe më kam pi për gishtit dhe esti me mua bashkë 10 muajsh. Thoshin, kanë ardhë shumë njerëz, thoshin me kërku, thoshin për me adoptu, që thonë, nuk e di tash me fola shqip. E nuk e kem dhënë akoma, thoshin, të kishim shpesh që e merr e ama. Po ku ta qoj e shket, thonë. Sa të motrat e mija, sa të kanë qetë që ta gjejë fëmin. Atë jose, thonë njerëzit sa është kopil. Kishin mërzit se flasin njerëzit. Ishin motrat pa vajtë, si kishte bo gjakuje, për me jetu me tezët vetë, me non vetë, me gjyshat vetë. Sikur të kishim jetu, kishte jetu vaj, kisha thy brinti, kisha thy për me rëmirë. Kuptoj qartë, Pranvera, e kuptoj qartë, por ti ke qenë vetëm 18 vjeç në ato kohë. Ndërkohë, më tregove disa momente që I mban mend nga shtëpia e fëmijës, janë momente që nuk I harron kurrë në jetën tënde. Imazhin e nuk e harron. Ase harroj atë, ase harroj kur ka lind, e di edhe që ka lind 3 kg 550 gram. A ke mundur? Nuk kam as një dokument ti, kam pas si certifikat edhe kjo rruga që gubona e kem ka humbë ajo. Që s'kam as zonë. Besoj që as foto s'ke ruajtur nga ajo kohë, ti ke shkrepur një foto. Po kush ti bëte fotot atëherë, bote? Unë isha hutume, unë dus isha gjozë ka të shkoj, ka të vijë, unë isha hutume krejt. Kisha bote si më të allash kur më tha që do të aloshin në shkote, të skuptoj e gjobo. Tortura e vujtje, që ka mjeke, gjitha, me melonë dhe fminë. S'kam di gjallë, se ku jam është pak. Ti sot ke familjen tënde të shëndosh, e di që zemra të qanë për atë që ke lënë mbrapa në Shqipëri, ndaj ke hyrë në këtë live me Odetën për të kërkuar djalin tënd, ai që të bëri për herë të parë nën dhe I vendose emrin Denis. Denis kanë pyetër mua, dorë këte, atë I thash Denis, I thash e du. E kështë e ka gjitë, Denis gjërë bukë. E dashu Pranvera, unë dua t'i mbledhësh forcat, t'i fshish lotët, dhe si nëna biologjike e Denisit, që e theksoi, e ka sjellë në jetë në 12 dhjetor të vitit 1989, dua t'i përcjellësh një mesazh. Djalit tënd që fatkeqësisht nuk e pate kurrë pranë vetes dhe nuk e rrite. Unë do I them vetëm që më ka mungu të jetën, e mungesa e ti më ka bërë gjysë njeriu. E mungon gjithë jetën, e dua vetëm që të po që se ti jetë edhe po dëshiron. Unë jam, ka vuaj, ka motër, ka tezët e veta, ka një në Malësit Molle, e 2 ka këtu në Itali, rrimë bashkë gjitha. Ka një familje të madhe. Vetëm që të di që ku jeton, që jeton, e ka. Thom se do t'jem gjyshe edhe. Kam qep t'i një. Ta uroj me zemër që ai të ketë bërë gjyshe. Të shpresoj. E ka dhe I vlaj bote. Nuk e njofi, ma ka dëshirë të njofi. E unë të shofi herë, t'i mylli sy pastaj nuk kërkoja që ma tepe. E kam kërku me shpirt të jetën, ashtë ka gjithmonë me muë, për çdo sekund, ma nuk kam pas fuqi të flasë me burin tim, se të kisha frikë.
Se më ka shku jetë atërë, se më ka shku deri këtu. Ja që të më shku edhe këtu tutje. Kisha atë frikë. Uroj, ta uroj me zemër, e dashur Pranvera, që ta gjerë sa më shpejt djalin tënd, të lidhësh kontaktet, ai të bashkohet me ty. Ai ka një motër, ka një vlla, ka një familje të madhe që çdo fëmijë i cili është i birësuar, padyshim, historinë e jetës, nuk e di, por unë uroj që të nisi ta ndjekë këtë video, të mësoj të vërtetën e familjes së tij, të di kush është nëna, kush është babai, të di arsyet pse nëna e lani jetimore, të ketë falur dhe uroj që atë përqafim që të ka munguar prej vitesh, të realizosh sa më shpejt dhe ta kesh në krahët e tua Denisin. Faleminderit shpirt. E dashur Pranvera, të falenderoj që hyre në këtë live me mua dhe ndave me këtë histori. Do mbetemi në kontakt dhe të përshëndes nga Tirana. Të përshëndes nga Italia shpirt. Faleminderit shumë. Miropafshim, miropafshim. Miropafshim. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndorat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse dhe ju keni një histori që kërkoni ta denonconi, kërkoni të jeni pjesë e dritareve të mia, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube ku çdo paradite. Ju e dini tashmë, unë jam live ora 10 me këto histori të vërteta, histori shqiptare. Faleminderit edhe një herë dhe ritakohemi nesër. Mos harroni live ora 10. Mirupafshim.